Ishte kryetari i parë i komunës së Graçanicës në sistemin e shtetit të Kosovës. Por Bojan Stojanović mund të kthehet prapë në këtë detyrë. Kjo pasi që politikani që për 3 vite humbi nga skena të enjtën u rishfaq kur i u kthye Partisë së Pavarur Liberale. Ai vuri firmën me kryetarin e SLS-s duke bërë që lidhja serbe të Kosovës si subjekt të shkrihet në partinë e Slobodan Petrovićit në kryetarit të parlamentit kosovar. Svi sopet vratili kuqi. Ky është kthim në shtëpi, duhet që ne serbët të marrim jetën tonë në duar tona, ashtu si që kemi bërë para 11 vjetëve kur edhe është formuar SLS, sepse ka shumë pun për të bërë. Ne ju bashkuam kësaj partije pa asë një kusht. Këtë deklarim e rikonfirmoj vetë Petrovići, i cili thot se partisë e ti për i kthejë njerëzit dhe se kjo pëndohet në vitin kur banë zgjedhjet lokale. Vetë Stojanović nuk muhej mundësin që të rikandidoj për kryetar të Graçanicës. E kreu liberalve të Pavarur thot se nuk është i kënaqur me situatën aktuale me bojkotin e listës serbe që po a bën institucioneve. Një sama vlada. Vetë qeveria duhet të bëjë disa veprime pikse pari të përmbush disa obligime që ka në kuadrë të marveshqes që e kemi bërë dhe kështu të përshpejtojnë këthimin e sërbëve në institucione. I pyetur për rastin e ngritjes së murit në Mitrovic nga bashkombasit e ti, Petrovic thotë se ky rast zgjidhet shpejt. Besoj se shumë shpejt do të ketë zgjidhje rreth kësaj çështje. Kur them shpejt, e them me përgjithësi, sepse e di që takimet që po mbahen rreth kësaj pune janë në fazën përfundimtare dhe aty po mundohet që të dyja palët të jenë të kënaqura. Shpresoj se në të ardhmen do të flasim për tema më të rëndësishme se kjo. Partia Pavarur Liberale ishte formuar më 2006 duke u bërë që nga atëherë subjekti serbëve të Kosovës që janë integruar në sistemin e shtetit kosovar. Gjatë kësaj kohe, SLS shpesh ka mbajtur edhe pozita të larta në qeveri.